Për ndirë të festave të nëntorit, janë bërë homazhe dhe janë vendosur kurora lulësh në varezat e dëshmorve në Lendovic, në organizim të komunës së veshoqatave të dala nga lufta në Prizren, si vësh bërë për urimi i memorialit të dëshmorve, projekt ky i filluar në vitin 2013. Pjesë e kësaj ngjarje ishin familjarë të dëshmorve, veteranë e invalid të luftës së UQK-s, qytetarë dhe përfaqësues të institucioneve të ndryshme, për të nderuar jetën dhe veprën e tyre me rastin e shënimit të festave të nëntorit. Kryetari i komunës, Myta Heras Kuka, tha se data e 28 nëntorit shënon ditët më të lavdishme të historisë sonë shqiptare, andaj për të mos e harruar tonën të lavdishmën dhe sakrificën e shumë gjeneratave. Ne po e hapim këtë objekt që brezat e tanishëm dhe të ardhshëm të kujtojnë sakrificën sublime të të rënve për liri. Dhe dëshmor këtu që kemi luftuan faktikisht për të përmbushur atë për të cilën prisit të gjitha trojeve shqiptare ku patëm vlerë në vlorë me 28 nëntorë. 106 vite mas pavarësisë e Shqipërisë, ne ende duhet të punojmë shumë që të kemi shtëpinë tonë të përbashkët. Në atë sferë, puna jonë duhet të jetë në të gjitha fushat, por një nga pikat kyçe është edhe po ashtu që të mos të harëm të kaluarën. Për mos me haru kaluarën, duhet të dokumentojmë ato sa më mirë edhe duhet të tregojmë ato edhe brezat të tanishme, po edhe brezat të ashme. Në atë aspekt, këtë memorial mendoj që duhet të kthejmë në një qendër të dokumentacionit ku tregohet lufta e UQK-s në rajonin e Prizrenit, me të gjitha betejat që ka pas rajonin e Prizrenit edhe vendet e vendjes e dëshmurve. Me drejtorin e administratës të cilin falenderoj shumë për punën e ti. Drejtori administratës Osman Hajdari tha se ky objekt muze do të shërbej si vend takimi shumë brezave për të kujtuar luftën e lavdishme të UQK-s, dëshmorët të cilët më gjakun e tyre i vendosën themelet e shtetit të Kosovës. Urimi i këtij muzeu të dëshmorëve, i memorialit të dëshmorëve dhe luftës lavdishme të ushtrisë qeveritare të Kosovës është nderë për gjithë ne, për secilin nga ne këtu e kudo ku jetojnë shqiptarët. Memorialet janë një garancion që historia nuk do të përsëritet. Ky muze, ky memorial do të jetë vendtakim i shumë brezave për kujtuar mashtrimin tonë, luftën për liri. Do të jetë vendtakim ku do të ruhet dhe kujtohet lufta e shumë luftëtarëve të lirisë, e shumë dëshmorëve e shumë betejave. Natyrisht si drejtori projektit ndjenit ndaj disa momente rreth këtij projekti. Ky projekt ka filluar në vitin 2013, një projekt i cili ka zot shumë. Madje bazë parashikimeve buxhetore është planifikuar për fundet e kohës 2022. Ka qenë vendosmëri e qeverisë lokale që ky projekt mundi u brenda këtij viti dhe sot dina mirë bashkë me krejt ekipën që ka punuar që sot ta prurojmë këtë objekt. Në emër të shoqatave të dala nga lufta, ka folur sekretari i degës OVL të UQK-s në Prizren, Isa Berisha, tha se ky memorial i ka munguar jo vetëm Prizrenit, pasi që këtu do të ekspozohen dëshmi të luftës lavdishme qlirimtare të UQK-s. Me 28 nëntor ka ndodhur ndarje të mëdha për shqiptarët, ku me 28 nëntor doli publikisht edhe ushtria lavdishme e ushtrisë qytetare të Kosovës, por këtë datë është edhe datëlindja e komandantit të qytetarëve mjeshtarë. Të ndëruarët e pranish, ne sot jemi këtu për të bërë homazhe pranë orezat e dëshmorëve, por e veçanta e këtij viti është se jemi duke bërë prurimi e këtij muzeu të luftës ushtrisë qytetare të Kosovës, ku në të ardhmen kemi ku të ekspozojmë eksponata të ndryshme të dëshmorëve apo veteranëve që kanë të bëjnë me luftën e fundit, pasi që deri më sot i ka munguar një vend i tillë që ku mund të ekspozojmë, eksponata armë apo gjendiu për luftën, pra ky vend është një vend i duhur për gjeneratat të ardhshme apo dhe për vizitorë të ndryshëm që vinë për ta vizituar qytetin tonë historik. Ndryshe, projekti për ndërtimin e këtij memoriali ka filluar në vitin 2013 dhe ka qenë i planifikuar të përfundoj në vitin 2022. Por drejtori i administratës Osman Hajdari ka thënë se për arsye të shumta kemi vendosur që në këtë datë rëndësishme të popullit të bëjmë inaugurimin e tij. Në këtë objekt, në të cilën janë investuar rreth 750.000 euro, do të ketë edhe intervenime shtesë në plotësimin e interierit të tij.